Asambleja Parlamentare e Këshillit e Europës do të hedhë në votim raportin për anëtarësimin eventual të Kosovës në këtë organizat gjatë seancës plenare që do të mbahet sot në Strasburg. Bëhet fjalë për votimin e një opinioni pozitiv sa I përket anëtarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës, në organizatën e cila kryesisht merret me të drejtat e njerëzit dhe zhvillimin e demokracisë, raporton Radio Europa Lir. Raporti u përpilua nga deputetja greke Dora Bakojanis, dhe drafti I këtij raporti ishte miratuar në mars nga Komiteti për Politikë dhe Demokraci I kësaj organizate. Për të miratuar nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Europës, duhet të sigurohet një shumicë prej 2/3 të votave të anëtarëve të pranishëm në mbledhje. Asambleja Parlamentare e Këshillit të Europës përbëhet nga deputetë të cilët vinë nga parlamentet nacionale të vendeve anëtare. Deputetët nga Kosova dhe Serbia kanë bërë përpjekjet e fundit për të bindur deputetët që në numër të madh të votojnë në favor të tyre. Serbia kundërshton anëtarësimin e Kosovës në këtë organizatë. Nga Kosova në selinë e Këshillit të Europës ndodhet një delegacion I Kuvendit të Kosovës, ndërsa takimin në nivele të ndryshme ka mbajtur edhe ministrja e jashtme e Kosovës, Donika Gërvalla. Nëse Asambleja Parlamentare voton pro antarësimit të Kosovës të martën, atëherë çështja kalon në duart e ministrave të jashtëm të Këshillit e Europës të cilët duhet të vendosin përfundimisht nëse Kosova do të bëhet antarja më e re organizatës.